Përshëndetje të gjithëve. Sot në mbledhjen e Këshillit të Ministrave miratuam një vendim shumë të rëndësishëm që ka të bëjë me mbështetjen sociale të qeverisë shqiptare për punonjësit dhe ish-punonjësit e rafinerisë së naftës në Ballsh. Sipas këtij vendimi, përgjatë gjithë vitit 2022, siç kemi anoncuar edhe më parë dhe kishim parashikuar edhe në buxhet, do të ketë një pagesë kalimtare me barabartë me pagën minimale, përfshirë dhe kontributet e sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore, e cila do të jepet listës së punonjësve të rafinerisë së naftës në Ballsh, të miratuar që në vitin 2020 në vendimin e nëntorit të vitit 2020. Kjo listë sigurisht do të rishikohet me ato persona të cilët janë të punësuar apo të vetë punësuar apo kanë dalë në pension pleqërie, ndërkohë që ftoj të gjithë punonjësit dhe ish-punonjësit të rafinerisë naftës Ballsh t'i drejtohen zyrave të punës pranë vendbanimeve të tyre me qëllim dorëzimin e dokumentacionit për të përfituar nga kjo ndihmë e cila do të jepet në bazë mujore përgjatë gjithë vitit 2022. Ju falenderit, keni pyetje? Zonja Ministre, Klevin Muga, 2 CNN. Gjatë ditës djeshme ka patur sërish një rritje të çmimit naftës me rreth 8 lek, duke bërë kështu që çmimi i naftës në tregun shqiptar të jetë më i larti në rajon, ndërkohë që Shqipëria ka pagën minimale më të ulët në rajon. A ka një strategji Ministria e Ekonomisë për të bërë që kjo rritje të çmimit mos ndikojnë dhe mos ketë një efekt zinxhir në rritjet e çmimeve të tjera të tregut? Faleminderit. Rritjet e çmimit të naftës dhe të gjithë në produkteve të energjisë në fakt janë kanë qenë subjekt i rritjeve prej muaj tashmë, jo vetëm në Shqipëri, po në gjithë vendet e rajonit dhe të Evropës. Janë të ndikuara sigurisht nga rritja e çmimeve në bursat ndërkombëtare dhe ne jemi në monitorim të këtyre çmimeve me qëllim që të bëjmë gjithë analizat e mundshme dhe të parashikojmë gjithë ndryrjet që mund të bëhen. Megjithatë, unë dua të them që ne nuk operojmë në një ekonomi tregu të lirë dhe nuk mund të ndërhyjmë në çmime. Mund të ndërmarrim politika të tjera mbrojtëse. Sipas gjithë parashikimeve të ekspertëve ndërkombëtar, por edhe të institucioneve që merren me parashikimet e çmimeve të energjisë, pritet që këto çmime të reduktohen mbas 6 mujorit të parë të këtij viti dhe pra që këto rritja e çmimeve do të jetë kalimtare dhe nuk do të jetë e qëndrueshme, megjithatë nuk do të ketë nevojë për një ndërhyrje në politika, megjithatë ne jemi të kujdesshëm dhe jemi në monitorim të vazhdueshëm të këtyre çmimeve. Keni menduar për heqjen e taksave të naftës të paktën që mund bënde qeveria duke qënë se një pjesë e konsiderushme çmimit naftës në Shqipëri ndikohet nga taksat? Ndoshta diku te 40% e çmimit ndikohet nga taksat. Faleminderit. Politikat e taksave nuk mund të ndikohen nga luatje momentale të rritjes së çmimeve, por vinë të konsideruara dhe të rishikuara në momentin që ka disa goditje që janë permanente dhe të qëndrueshme. Pra për momentin nuk ka asnjë iniciativë për rishikimin e politikave të taksave të nën produkteve të hidrokarbureve. Faleminderit.